Vëmërod të pëmene akuzon krujetarën në kuvendit Talat Gjaferi se ka marë vendimi ashtë kompetencave të ti me refuzimin e nismës për referendum. Si pas opozites, kruje parlamentari nuk mund të bëj interpretim të kushtetutës dhe rrjedhimisht ka keshpërdoru pozitin e ti. Nën krujetari, vëmërod të pëmene së thosë që jelimi pushtetit ishte që me qdo kusht të shpiket një mangësi dhe të refuzohet nisma me qëllim që të mos lejhot referendumi. Dukëta në Gjaferi nuk është punë e kryetarit të kovendit ta interpretoj kushtetutën. Kjo është punë e gjykatës kushtetuese. Refuzimi nismës për referendum është të bërë me argumentet të shpikura dhe arsyet të jashtë lishme. Si do që të ishte nismë e vëmërot të pëmënes ose qytetarëve, ata do të gjenë e penges ose pik ose presje për ta penguar. Këtë e pam edhe në arsyetimin e gjaferit, por organet partijake do të mblidhen dhe do të diskutojnë për hapat e arshëm. Me që thatë, si pas lesë dhe mësë në pushtet, e opozitës është qartësisht në kundështime kushtetutën, por edhe shkon kundër interesave shtetërore. Refuzimi kësaj nisme ishte epilogi pashmangësës si pas tyre. Asukra, Nisma për referendum e Hristian Mitskoski të është në kundërshtim me kushtetutën dhe interesat nacionale, pra ndaj refuzimi saj është i pritëshëm. Marveshja për fëqinjësi të mirë është marveshje ndërkomtare, ndërsa neni 118 kushtetutës për shikon qartë se marveshjet ndërkomtare të ratifikuara janë pjesë e regullimit të mbrendshëm dhe nuk mund të ndryshohen me liqë. Për këtë shkak, si pas kushtetutës, ndërprerja e një akt juridik për ndryshim të aktit. Nga partia shqiptare në pushtet BDI, Madje thonë se vëmëro dhe pëmene që limish ka dërgua njës në kundeshtim me kushtetutën, vetëm e vetëm që të akuzojnë pushtetin për obstruksione dhe të kryojnë darje të reja në shëqëri. Ovo e referendu. BDI bëjnë thirje opozitës që ta pranoj dhe mbështet marveshjen me Bulgarin, e cila është marveshjen dërkomtare dhe si pas kushtetutës nuk mund të ndryshohet veprimi saj. është e qartë se opozita me qëlim e kamenduar dhe dërguar nismën për referendum pa bazë juridike, në kundërshtim me kushtetutën, me një qëlim të vetëm që të refuzohet dhe pastaj të kryohen ndarje dhe tensione mes qytetarëve. Vëmëro të dë përmëne dërëzoj njësë për referendum litur me marveshën për fëshinesi të minë me Bulgarin të arritur me s'dy vendeve në vitin 2017. Krye parlamentarit Alet Gjaferi refuzoi mbrëm nismën e vëmëro të pëmënes duke u thirur në, në nëri një shiret të të mëdhjet të kushtetutës, i cili tho se marveshën të ratifikuara në kuven nuk mund të ndryshon me liqë.